Disa gjimnazistë të firit sanitaria dhe një mësuese kanë përfunduar në spital për shkak të një reaksioni kimik gjatë orës së mësimit. Incidenti ka ndodhur gjatë orës së kimis ku brenda klasës është gjetur një lëndë ende e panjohur, e cila ka shkaktuar disa anomali nxënësve të vitit të dytë të gjimnazit Janaç Kilica. Nxënësit kanë pasur marrje mendësh, gatsmim të vjellash, skuqje sysh, por edhe vështirësinë në frymarrje. Incidenti ka ndodhur në orën e 6 të mësimit kur mësuesja ka qenë duke shkruar në drasën e zezë. Nxënësit nga fundi i klasës kanë ndjerë djegje në fyt dhe lot nga syt. Ata kanë dalë nga klasa ndërsa aroma ka filluar të ndihet edhe në klasat e tjera. Isha bakur ballë te klasa. Te klasa që ndodhi ajo, por nuk dëgjova më zhurmë as asgjë. Vetëm kur hap derën që na erdhi direkt, pavarësisht se mbyllëm si dritare dhe si dyer për mos që era mos të vinte. Përsëri edhe era vinte. Sa persona ishin në klasë? Në klasë ku isha unë ishim të gjithë, 30 veta. Në klasa ku ndodhi nuk e di, vetëm që thonë që klasa ku kemi bakur ballë doli jashtë nga era, por ne nuk dolëm. Më vandoj. Për sa i përket orës së biologjisë ku janë shfaqur elementet e para shqetësuese të nxënësve, nuk ekziston në asnjë lloj kabineti në këtë institucion asnjë lëndë kimike që sjell shqetësime apo rëndesa për shëndetin e nxënësve dhe të mësuesve. Me njërë pas këtyre simptomave në shkollë kanë mbritur ambulanca dhe nxënësit janë dërguar me urgjencë në spitalin rajonal të Fierit. Nga të dhënat e para mësohet se nxënësit janë jashtë rrezikut për jetën. Janë paraqitur këtu në urgjencën e spitalit tre fëmijë dhe edhe sanitaria e shkollës. Gjendja sensore e nxënësve të paraqitur është jashtë rrezikut për jetën dhe po marrin ndihmën. Ankesat ishin kryesisht të sferës respiratore, do më thëmë nuk marim frymë, kemi aromë të keqe, kolë provokonin vjella, por nuk kam vjell. Acarim kryesisht i rrugëve të sipërme respiratore, i laringut, nuk do thosha deri trakes, i laringut deri fytit. Pas incidentit në vendin e ngjarjes kanë shkuar forcat të shumta të policisë duke ngritur një grup hetimor për verifikimin e rastit. Policia ka marrë në pyetje mësuesen e kimisë për të mësuar më shumë detaje mbi këtë ngjarje, ndërkohë që fillimisht ka pasur alarm për rrjedhjen e gazit të kaldajave, që ka alarmuar dhe më shumë stafin pedagogjik. Mësimi është ndërprerë më njëherë ndërsa priten detaje nga hetimi i rastit.